Konkursi Zeki Nodoro vjen tashmë edhe në qytetin e Korçës. Kjo ngjarje artistike, e cila është një traditë për italianët, vjen edicionin e dytë në Shqipëri. Ky aktivitet është në kuadër të një veprimtarie që zhvillohet në rang ndërkombëtar, sepse është Zeki Nodoro, festivali i këngës për fëmijë, dhe ndër këto është zgjeruar dy vitet e fundit edhe në Shqipëri, Zeki Nodoro in Albania. Vitin e kaluar është zhvilluar në qytetin e Durrësit dhe të Tiranës, ndërsa si vit patëm kënaqësinë të na përfshinin edhe katër shkollat e qytetit të Korçës. Praktikisht Sevasti Qiriazi, Ismail Qemali, Naim Frashëri dhe Pandeli Cale, ku studiohet gjua italiane si gjua e parë. Mesazhi që është i kësaj veprimtarie është fakti që fëmijët të ndjejnë kënaqësi në rast të parë nga një veprimtari dhe të mësojnë duke u argëtuar, në këtë rast nëpërmjet muzikës. Duke qenë që kjo nuk ishte një garë, por një bashkëpunim, ne si mësues dhe ambasada, menduam që secili fëmijë të vlerësoje me një certifikat të pjesëmarrjeje. Në këtë edicion janë përfshirë edhe katër shkolla të qytetit të Korçës, ku studiohet gjua italiane si gjuhë e parë. Në kuadër të javës gjuhës italiane në botë, Ambasada italiane vjet bëri një eksperiment në bashkëpunim me Antonianun e Bolonjës dhe na doli shumë i bukur dhe shumë i këndshëm. Kështu që në bashkëpunim me Antonianun e Bolonjës vendosëm që ta përsërisim ose të themi më mirë të bëjmë çdo vit nga një seksion të Zeki Nodoros. Nxënësit do këndojnë këngë të Zeki Nodoros. Do t'jetë një konkursi vogël, të themi në formë konkursi, mbasi ne këtu nuk kemi këngëtar, nuk është se do t'japi meritën për kush këndon më bukur, por për kush do ketë impenjimin më të madh edhe në mënyrën e të shprehurit të këngëve në italisht, edhe të muzikës. Dëshira e fëmijëve për të performuar ka qenë e lartë, ndërsa kanë interpretuar disa nga pjesët më të bukura të kënduara ndër vite të kësaj ngjarjeje artistike. Në Itali, Zeki Nodoro shënon një traditë mbi 60 vjeçare, me këngët e së cilës i arritur disa breza. Ky aktivitet vjen me mbështetjen e ambasadës italiane në Shqipëri, zyrës vendore arsimore në Korçë si dhe qendrës së artit dhe kulturës.